Ose BE është e gatshme të kontribuojë për reformën zgjedhore. Kjo garanci është dhënë ministrit të jashtëm Edmonda Gjinasto gjatë një takimi që ai ka zhvilluar në Vjenë me sekretarin e përgjithshëm të Ose BE Zanier. Gjatë këtij takimi kryediplomati shqiptar Gjinasto ka garantuar Ose BE për vullnetin e qeverisë për zbatimin e rekomandimeve të Ose BE Odirit. Kemi folur më tej për domosdoshmërinë e fillimit një reforme zgjedhore bazuar në rekomandimet e lëna nga raporti i fundit i OSB Odirit për zgjedhjet e 8 majit. Unë kam informuar zotin Zanier se në këtë moment jemi duke shqyrtuar hapat dhe metodologjinë si do të procedohet për të realizuar reformën zgjedhore. Kjo sigurisht ndiqet me vëmendje nga ana e OSB-s. Edhe pse Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë caktuar negociatorët për reformën zgjedhore, bisedimet kanë ngecur dhe ende nuk ka një produkt konsensual për amendimin e ligjit zgjedhor.